Kryeministri shqiptare Dirama duket se ka siguruar shumicën e nevojshme që si parti e vetme të formojë qeverinë e re shqiptare. Nga mbi 58% e kutive të numruara rezulton që Partia Socialiste e Ramës të ketë marrë 75 mandate, Partia Demokratike e Bashës 42 mandate, LSI-a Ilirmetës 18 mandate dhe PDI-uja 4 mandate. Ne po diskutojmë si pas do kutije, projekcionin më të mirë që kemi pasur në vitin 2013 dhe në vitin 2015. Pra gjithçka që po e nxjerrim si rezultat, e kemi me rezultatin më të mirë se sa e kemi pasur. Pra jemi më mirë apo jemi diçka më pak. Po thuj se kutit që kanë dalë deri tani janë më mirë se rezultati më i mirë që kemi pasur në dy zgjedhjet e fundit. Ne kemi një projekcion të jashtëzakonshëm. Po projekcionin mbetet gjithmonë projekcion, duhet lexuar vota e të gjithëve me qetësinë e dur. Unë jam kundër brohorimave, por pa diskutim ndjem shumë i kënaqur me atë çfarë ka dalë si rezultat për Partinë Socialiste deri tani. Delegacioni Osobeu Dihrit publikuan raportin e hartuar nga gjetjet e mbi 300 vëzhguesve ndërkombëtar. Disa nga gjetjet ishin fonesa dhe parregullsi kyçe, ndërhyrje nga aktivist partiak të autorizuar, procedura e numrimit nuk u respektua gjithmonë. Zgjedhjet u zhvilluan në kontestin elementeve të ndryshme zgjedhore dhe një besimi të ulët elektoral, transparenca jo gjithnjë e garantuar. Ka ardhur koha që Shqipëria të bëjë një lëvizje serioze dhe domethënse drejt normalitetit. U zhgënjeva pak pasi prisje që këto zgjedhje të ishin më të mira, por janë njësoj si zgjedhjet e mëparshme, të mira mjaftueshëm për të pasur stabilitetin e mjaftueshëm në këtë vend për të kryer detyrën, deklaroi Robert Batelli, koordinator i misionit të OSOBE-s. Eduard Kukan, në emër të delegacionit shtatëntar të BE-s, mbështeti raportin OSOBE-u Dihrit dhe kërkoi nga të gjitha partitë politike ta pranojnë rezultatin dhe të marrin pjesë në parlament. Të gjitha rekomandimet e OSOBE-s duhet të plotësojnë në kohën e duhur para se të ketë zgjedhje të tjera. Të gjithë dëshirojmë që rezultatet të njihen nga të gjitha partitë politike, që është kyçe për çdo proces politik, deklaroi eurodeputeti Eduard Kukan.